Përshëndetje miq. Unë jam Arlinda dhe sot do të flas për shamponin nga kompania Forever Living, e kompania amerikane, produktet e të cilës unë zakonisht i përdori edhe vitaminat, edhe produktet që janë për bukuri. Sepse qëllimi është që duke përdorur produktet që janë për të rregulluar që nga brendësia jonë, atëherë ajo reflekton edhe në pamjen tonë. Kështu që në kombinim edhe me produktet që janë për bukurinë, lëkurën, flokët, ai është një kombinimi ma perfekt që mundemi me bo edhe që quhet duke rregulluar brenda dhe jashtë, më thonë inside out, i bjen që ne arrim të rregullojmë ato probleme që ne kemi nga brendia, nëse kemi për shembull mungesë vitaminave, cilat ndikojnë mandej në lëkurë dhe në flokët tona. Sot unë dua të flas për shamponin Aloe Jojoba Shampoo. Është 296 ml dhe është për të gjitha llojet e tipet e flokëve. E, kjo është me përmbajtje të aloe verës, vajt jojoba ose jojoba, vaj argani dhe vaj trëndafili. E, qëllimi i tyre është që të pastroj flokët, të largoj papastërtitë dhe të njëjtën kohë këto.